Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se po takohemi sërish në këtë edicion të ri të emisionit të pasdites Imazh. Do të flasim për Qeverin Kurti, e cila u votua dje nga 67 deputet, kabineti ka 3 zëvendëskryeministra dhe 15 ministri. Kurti sot mori detyrën si kryeministër, cila do t'jetë qeverisja e tij, do të flasim me zotri Sabri Kishmuari, ambasador. Mirë se erdhe zotri Kishmuari, faleminderit që jeni në studion e emisionit Imazh. Mirë se ju gjej, ju faleminderit për ftesën. Pas bisedës me zotri Kishmuarin, dua që ta informoj publikun që do ta kemi një lidhje të drejt për drejt me deputetën nga Lidhja Demokratike e Kosovës, zonjën Valentina Bunjaku Regjepi. Do të flasim për zgjedhjen e presidentës. Do të shohim se cilat do të jenë votat e LDK-s, apo personalisht se si do të votoj zonja Valentina. Po nisim me atë që ndodhi dje, zotri Kishmuari, ishin dy ngjarje të rëndësishme, është Kuvendi i Republikës Kosovës me kryesin, u konstitua, pastaj edhe qeveria Kurti. Si e shini fillimisht si ditën e djeshme? Po, ishte ditë me borë, në fakt, nga këndvështrimi natyror, por në këndvështrimin politik, besoj që ishte ditë e mirë. Ditë e mirë në kontekst mënyrës se si u menaxhua seanca konstitutive e parlamentit, mendoj që zoti Dehari ka dëshmuar një kualitet të lartë të mënyrës se si e ka udhëheqë seancën. Mendoj që ishte seanca më mirë e drejtuar nga nga deputeti më i vjetër në këto vite të demokracisë në Kosovë. Me shumë siguri, stabil dhe i qetë, zoti Dehari dëshmoj që edhe gjeneratat më të moshuara kanë një aftësi të jashtëzakonshme menaxhimi dhe shpreh edhe me këtë rast publikisht konsideratat e mia të larta për mënyrën se si e ka drejtuar seancën, domethënë. E dyta, natyrisht që mund të jem pak subjektiv, por zgjedhja e zotit Konjufca si kryetari i kuvendit, me që unë kam bashkëpunuar me zotin Konjufca ngushtë si këshilltari i tij kur ishte ministër i jashtëm, mendoj që është një lajm i mirë për qytetarët e Republikës së Kosovës. Zoti Konjufca gjatë kësaj periudhe të angazhimit të tij të drejtë për drejtë në politikë ka dëshmuar kualitete dhe një lloj etike politike që pamja ime është determinohet dhe nga le të themi dija e tij filozofike, orientimi i tij filozofik që është shumë me rëndësi për vendin ton. Dëshojmë se si do t'i udhëhet seanca, sepse zotri Konjusa ka qenë kogja i shurmshëm në seancat e Kuvendit Republikës Kosovës, dhe besoj që do t'a ketë një pun të vështirë në aspektin e drejtimit seancave. Tani, desha të them edhe një fjali para se të përgjigjem në këte, dhe mendoj dhe zgjedhja nën kryetarve të tjerë, ishte mire menaxhuar, janë përgjithsisht kuadrot respektuar në ambientin ton politik dhe shoqëror, pra dhe nga partitë e tjera, mendoj që do të kemi një kuvend me një përfaqësim bukur, solid dhe kam përshtypjen mjaft racional politikisht. Tani, zoti Konjufca ka qenë në kuvend në kapacitetet të ndryshme, apo jo, ka qenë një kohë në nënkryetar kuvendi, dhe gjatë asaj periudhe, sigurisht që ka qenë, le të themi, më i moderuar, por kur ka qenë shefi grupit parlamentar, vetë natyra e udhëhecit grupit parlamentar kërkon që të jetë paksa më i zëshëm, më argumentues dhe të në debatin publik, politik të përdor argumente më të forta, le të themi. Kjo është natyrën e politikës, por unë mendoj që zoti Konjufca gjithmonë ka pas një bazë racionale të argumentimit të ti dhe prandaj me thonë drejt një gëzom shumë udhëheqjes nga i të kuvendit të Republikës Kosovës. Uroj shumë që këtë kuvend ta kemi me një mandat të plotë, sepse kemi pasur fatin si vend që mandati mos të përfundoj ashtu siç edhe e marrin besimin e qytetarëve të këtij vendi. Dhe dje kishte një votim të qeverisë me 67 deputet në kuptimin që na bënd të mendojmë me njerë për kalkulime për presidentin, por para se ti kalojmë të kalkulimet, si të duk qeveria Kurti në aspektin e emrave
të cilat ai I prezantoi si ministra të digastereve të ndryshme, të ministrive ndryshme. Po, besoj që publiku duhet të ketë pritafërsisht një strukturë të tillë qeverisëse. Nëse dëshironi ta analizojmë, le të themi, në rrofshin politik, mund të ndajmë në tri grupe kryesore ministrat e qeverisë së Zotit Kurti. Në njërin grup mund të rreshtojmë le të themi themeluesit e lëvizjes vetëvendosje me Liburnin, me Gjelalin, me Albulenin, pra që përfaqësojnë le të themi linjën fillestare dhe tradicionale të lëvizjes vetëvendosje. Pastaj kemi këtë grupin e profesionistëve në fushën e ekonomisë, pra profesionistë të dëshmuar që I njohin çështjet ekonomike dhe në grupin e tretë hyn grupi I listës Vjosa, pra ministrat që vinë nga ajo listë dhe ashtu siç ka qenë kombinuar lista e kandidatëve për zgjedhje, kam përshtypjen se e njëjta gjë është përfaqësuar edhe në tek ministrat e emëruar nga Zoti Kurti dhe të zgjedhur pastaj në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Disa prej tyre kanë përvojë edhe pse të shkurtër qeverisës se gjatë mandatit të parë të kryeministrit Kurti. Disa të tjerë kanë përvojë profesionale ose kanë përvojë gjatë në angazhim politik. Pra, është një kombinim interesant dhe më duket se nga, le të themi, nga këndvështrimi analitik, më duket se qeveria është një bazë, një fillim I ri, një fillim që unë jam I bindur që do të jetë një fillim I mbar për një qeverisje të përgjegjshme me dinitet dhe besoj që të shpresoj që ditë mira do të vinë në rrofshin e qeverisës për vendin tonë. Po, siç e përmende, ka disa emra të cilët janë përsëritur në kuptimin që kanë qenë ministra në qeverinë 55 ditë sa ka qenë kryeministri Kurti, ndërsa ka edhe emra të cilët ishin befasi në kuptimin që nuk janë të njohur shumë për publikun, mirë po nëse lexon CV-n e tyre janë profesionist në atë fush, dhe ka disa emra të qeverisë Kurti të cilët nuk janë fare në këtë. Çfarë I bjen kjo nëse flasim në kalkulim të votave, apo në atës që kryeministri Kurti ka ardhë me emra të ri? Tani, sigurisht që duke qenë vetëm në një fazë të shkurtër kohore në qeverisje, si që thatë ju me të drejtë, vetëm 55 ditë me qeverisje efektive, se pjesa tjetër ka qenë qeverisje në detyrë. Sigurisht që hapësira për të angazhuar kuadrët të reja ka qenë evidente dhe e quaj të arrirë një gjë të tillë. Për të pasur një fillim të ri në qeverisje, sigurisht që mund ta bëni vetëm edhe me kuadrët të ri. Tani, është e vërtet që një pjesë e tyre, disa, më duket se një numër I vogël I tyre, nuk janë shumë të njohur në publik, por jo rrallë në ambientet politike edhe në Kosovë, po edhe jashtë Kosovës, unë e di shumë nga përvoja ime jashta Kosovës, shpesh ministrat e tillë që nuk janë shumë të njohur mund të jenë shumë të suksesshëm. Prandaj, preferenca ime është që të mos paragjykohen, por përkundrazi, të mbështeten, t'ju jepet shansa dhe pastaj të shohim se si do të menaxhojnë me resort të cilët I drejtojnë. Po them është një fillim I ri, është një rrethon e ri politike dhe shoqërore për vendin tonë dhe le të shpresojmë dhe unë personalisht jam I bindur që do të kemi një qeverisje të përgjegjshme dhe të dinjitetshme. Sfida do të jenë të mëdha dhe problemet sigurisht që nuk do të jenë të vogla, prandaj një qeveri e përgjegjshme besoj që do të mund t'ja dalë. Po, sfidat janë të mëdha, por edhe pritjet, zotëri Kishmari, kjo për shkak që lëvizja vetëvendosje ka qenë për një kohë të gjatë në opozit dhe ka kundështuar shumë çka se çfarë është bërë nga qeverit e kaluara të gjitha partive politike dhe besoj kjo I ka rritë edhe pritjet e qytetarëve të vendit për të parë se çfarë mund të bëjnë këta që erdhën tani në pozitë. Në atë që tha zotri Kurti që dëgjuam në fjalimin e parë,
ai përmendi disa pika, cilat flasin më shumë edhe për mirëqenjen e qytetarëve. Të duken të leta për të arrirë në kuptimin e atyre që premtoj? Tani, gjithë kjo mbështetje, që mund të themi ishte mbështetje masive nga qytetarët e Republikës, naturisht që obligon. Pra, e obligon lëvizjen vetëvendosje dhe kryeministrin Kurti, dhe e rritë sigurisht edhe shkallën e përgjegjësisë në lidhje me mbështetjen e madhe që ka patur. Mendoj që orientimi i Zotit kryeministër në katër pika themelore janë të rëndësishme për zhvillimin e vendit. Orientimi i tij ta zëm në rrofshin zhvillimor, pra ideja e tij që investimet të fokusohen në punësim dhe zhvillim. Është një ide shumë e mirë, të cilën e mbështes 100%. Tani ka një rast në rast të një shteti që unë e kam studiuar për arsye më shumë akademike, rasti i Singapurit. Singapuri në vitet 60 është shkëputur pa dashjen e tij nga Malajzia, pra është le të themi detyruar të shkëputet. Dhe ai i përkishte botës së tretë krejtësisht i pazhvilluar, pa shpresë reale për mbijetesë ekonomike dhe sociale, me një qeverisje të jashtëzakonshme të kryeministrit të tyre Jeu, arrinë që nga shteti botës së tretë krejtësisht i pazhvilluar, pra i detyruar të pavarësohet, le të themi, arrinë të zhvillohet deri në atë mos sa sot konsiderohet një prej shteteve më të zhvilluara në botë. Pra për shkak të qeverisjes, sepse është qytet shtet, qeverisja e përgjegjshme është shumë me rëndësi për zhvillimin e një vendi. Dhe orientimi i Zotit Kurti për investim në fushën zhvillimore mendoj që është shumë e rëndësi. Cili ka qenë veprimi i parë që ka bë kryeministri i Singapurit në këtë kontekst? Veprimi i parë që ai ka bë është lufta kundër korrupsionit. Sistem, vendosja një sistemi stabil dhe të qëndrueshëm drejtësie. Dhe pika e dytë që ka përmendur kryeministri në planet e tij qeverisë është pikërisht kjo. Pra, që të luftohet korrupsioni, të forcohet sistemi i drejtësisë, sepse duke forcuar sistemin e drejtësisë, ne ndikojmë në rrofshin zhvillimor dhe krijojmë stabilitet qeverisës. Dhe fusha e tretë që është akute e domosdoshme nuk ka nga të shkoj qeveria Kurti, është problemi me COVID-19. Dhe më nështë tem që po na preokupon të gjithve, numri po shtohet regullisht, ne ende nuk ka fillu procesi i vaksinimit, pra është problem serios, jemi vetëmi vend për fatë keqë në rajon që nuk e ka fillu procesin e vaksinimit, për jashtu ato vaksinimet që janë bërë për personelin mjekësor si mbështetje nga qeveria e Shqipërisë. Praktikisht është tema akute që nuk ka rrugë tjetër, duhet preokupohet në orët, ditët dhe javët e ardhshme në lidhje me këtë temë, me që siç thash përhapja e infekcionit është i madh dhe në anën tjetër edhe efektet negative dhe në shëndet janë. Ka një barr në këtë, sepse duhet menaxhoj pandeminë duke pasur shumë kujdes për ekonominë, në kuptimin e rënjes që kemi pasur ekonomike, në kuptimin e numrave të papunëve dhe varfrisë së skajshme që ka ndodhur në Kosovë. Dhe besoj që këtu realisht është e gjithë synimi i qeverisë Kurti për të arritur atë që ata e kanë projektuar, thanë që po kërkon një strategji të menjëhershme për të dalë nga kjo situatë, zotri Kurti, dhe besoj që kjo është pika kryesore për mirëqenjen e qytetarëve. Por në anën tjetër, ajo që diskutohet shumë, zotri Kiçmari, që besoj edhe është pika juaj, sepse jeni diplomat ambasador, është politika jashtme. Aty është zëvendës kryeministre dhe ministre e punëve të jashtme, vjen nga lista Vjosa, është zonja Donika Gërvala, dhe aty më së shumë t'i atakohet qeveria Kurti, në kuptimin se si do të veproj në aspektin e politikës e jashtme.
Nuk ka drejt për t'ua takuar, sepse ka marrë detyrën dje dhe sot ka startuar me punë. Le të shojmë efektet e para të qeverisjes në politikën e jashtme, le të themi javët dhe muajt e ardhshëm. Shiqo, mundësit për forcimin e marrëdhënieve të Republikës Kosovës me shtetet e tjera janë reale. Janë në dy drejtime që unë mendoj se qeveria Republikës Kosovës duhet të punoj intensivisht në marrëdhënie me shtetet e tjera. E para, forcimi marrëdhënieve me shtetet që na kanë njohur, pra duke me ato shtete që nuk kemi lidh marrëdhënie diplomatike të fokusohet misionet tona diplomatike për të lidhur marrëdhënie diplomatike me ato vende. Drejtimi tjetër është komunikimi më intensiv, më i përgatitur me shtetet që nuk e kanë njohur Republikën e Kosovës, pra le të themi jo një veprim reaktiv, por një veprim aktiv të kontaktohen ato shtete që nuk e kanë njohur Republikën e Kosovës dhe t'ju shpjegohet se sa e rëndësishme është për ne njohja dhe sa të interesuar jemi ne për të lidhur marrëdhënie diplomatike përkatësisht për njohje nga ato vende. E kam bërë këtë gjë vetë në zonën e Australisë dhe Oqeanisë gjatë mandatit tim 5 vjeçar në Australi dhe jam i sigurt që po të punohet intensivisht mund të arrihet. Unë e kam përfunduar mandatin vitin 2018 dhe kur jam larguar nga Australia të gjitha 16 shtetet e Australisë dhe Oqeanisë e pa të njohur Republikën e Kosovës. Pra, në qoftë se punohet intensivisht dhe me kompetencë, diçka e tillë është e arritshme. Natyrisht ka raste shtetesh që janë më të mundimshme për arsye historike, për arsye le të themi edhe problemeve brenda që kanë shtetet. Dhe rrafshi i dytë që duhet të angazhohet politika jonë e jashtme është integrimi në organizata ndërkombëtare. Ka disa organizata në të cilat mendoj që Republika e Kosovës i plotësën parakushtet dhe mundet let të pranohet, sidomos të ato organizata ku kërkohet shumica e thjesht. Aty ku, në ato organizata ku kërkohet shumica e thjesht, mundësit janë reale. Po përmend për shembull organizatën botërore të shëndetësisë, që është momentalisht shumë aktuale edhe për shkak të COVID, për shkak pandemisë COVID-19, praktikisht mund të jetë fokus i politikës sonë të jashtme në këtë drejtim. Por tek vendet, tek rastet kur kërkohen 2/3, pikpamja ime profesionale është që duhet më kujdes më i shtuar, pra duhet pa duhet analizuar me kujdes mundësit dhe të aplikohet vetëm atëherë kur jemi të sigurt. Pra në këto dy drejtime mendoj që edhe ministrja e re, zëvendës kryeministrja, do të fokusohet dhe jam i sigurt që bashkë me kryeministrin Kurti do të krijojë një klim të re angazhimi edhe brenda shërbimit diplomatik për të punuar në këtë drejtim dhe jam pothuajse i sigurt që do të ketë sukses. Kur thash atakuar, nuk e pata në kuptimin asaj kësaj qeverie, por është atakuar më herët, është atakuar edhe gjatë fushatës, sepse pak e kemi pa të flasë se çfarë do të bëj në aspektin, për shembull, të dialogut Kosovë-Serbi. Biles në shumë përgjigje të zotri Kurtit, ka pasur një arsyetim duke thënë që ne duhet t'i regulojmë punët e brendshme, të bëhemi shtet që i ka përfunduar punët e shtëpisë, që është e vërtet. Mirë po, si diplomat, zotri Kiçmuari duhet t'ju pyes se është Kosova në pozitë e cila mund të vë data, mund të vë kushte se si mund të dialogohet në aspektin edhe me ndërmjetësimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Cila do të jetë ose do duhej të ishte çësia e Kosovës në këtë pikë, në një dialog i cili po zgjat që shumë vite dhe nuk ka një epilog deri më tani. Çësia e Kosovës duhet të jetë bashkëpunuese dhe e gatshme vazhdimisht për dialog. Domethënë, pikpamja ime është që qeveria e Republikës Kosovës duhet t'i akordoj qëndrimet e saj me diplomacinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe me diplomacinë e Bashkimit Evropian, sidomos me vendet veçanta të Bashkimit Evropian që kanë peshë të një rëndësi të madhe siç është Gjermania dhe Franca, por edhe me diplomacinë e Mbretërisë Bashkuar, pra të Britanisë së Madhe. Janë me shumë rëndësi komunikimi dhe akordimi i qëndrimeve tona me këto vende. Ne kemi një orientim për fat mirë
të përgjithshëm dhe popullor pro perëndimor, gjë që e ndihmon shumë procesin negocius. Në anën tjetër, duhet treguar gatishmëri për negocim, për dialog, për normalizimin e marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë. Pra, dialogu ka një synim, dhe ky synim është të normalizohen marrëdhëniet. Nuk është dialog për statusin e Kosovës, çështja e statusit është e përfunduar. Dhe në këtë kontekst nuk mendoj që nuk duhet pas droj për të negociuar dhe dialoguar, por në anën tjetër duke ulë tavolinë duhet numëruar edhe argumentet dhe duhet shtruar dhe tema të cilat janë të ndjeshme jo vetëm për le të themi që kanë të bëjnë me emocionet e qytetarëve të Republikës së Kosovës, por janë të ndjeshme edhe për të ardhmen e Republikës Kosovës. Dhe duhet pas një synim të qartë. Për fat mirë, presidenti Biden në letrën e tij dërguar presidentit serb Vučić e ka, le të themi, paracaktuar sakt rezultatin e një dialogu të tillë. Dhe ky rezultat, sipas letrës presidentit Biden, është njohja e ndërsjellë. Ky është qëllimi dhe për të realizuar këtë qëllim, qeveria e Republikës së Kosovës jam më së sigurt do të jetë e angazhuar duke i akorduar dhe bashkëpunuar me miqtë tonë. Kur ka mendime të ndryshme dhe në diplomaci ndodh një gjë e tillë, interesat tona mund për një temë ose tjetër të mos përputhen me pikpamjet e miqve tonë, e partnerve tonë, atëherë ka një rrugë se si zgjidhen le të themi dilemat e tilla dhe kjo rrugë është ulja, dialogimi, argumentimi me kujdes, me takt me zbeton pse kjo temë është kaq e ndjeshme për ne dhe pse për këtë temë ne kemi këtë qëndrim. Mendoj që një gjë e tillë duhet bëhet edhe duhet ta them këtu edhe për efekt edhe të shikuesve tuaj të nderuar që mënyra se si Zoti Kurti argumenton, dieti politike, një farizionimi racional që ka, mendoj që do të jetë shumë ndihmuese në marrëdhëniet me shtetet e tjera. Por është bërë, nuk është marrëveshje, është një zotimi dy palëve ajo që ka ndodhur në Washington, gjithsesi kemi obligime edhe në atë që kemi marrë. Mendoni që do të implementohet nga qeveria Kurti, do të rinegociohet diçka, pavarësisht që nuk mund quhet marrëveshje, por zotimet janë marrë aty, zotri Kishmari. Po, e thatë sakt. Spari nuk është as marrëveshje bilaterale, as marrëveshje trilaterale. Është një zotim i kryeministrit Hoti përmes një letre dërguar presidentit Trump në atë kohë, dhe në nënshkrim është emër të kryeministrit të Republikës Kosovës. Pra Zoti Hoti nuk ka nënshkruar në emrin e tij personal, por ka nënshkruar në emër të Republikës dhe Republika natyrisht që duhet të ketë në vëmendje këtë gjë. Por situata ka ndryshuar rrënjësisht radikalisht nga shtatori i vitit kaluar deri tani. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi një administrat tjetër. Të gjithë ata që kanë negociuar për këtë lloj zotimi dhe zotimi le të themi nuk e ka përmasën obligative të marrëveshjes. Kur është marrëveshje ndërshtetërore, përmasa është shumë e lartë. Por zotimi ka ndodhur në shtëpinë e bardhë, zotri Kishmari, dhe në anën tjetër, ju e dini që politika e jashtme e Shtetet Bashkuara të Amerikës, pavarësisht ndryshimit të... Po, vetëm ta shpjegoj, se nuk e përfundova, dhe me që zotimi është bënë emër të Republikës, pra nga kryeministri, natyrisht që qeveria Republikës së Kosovës duhet të marrë kontakt me administratet në Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe pik për pik të analizoj se cilin zotim që është dhënë dhe pastaj në akordim të plot me miqtë tonë, pra me partnerin tonë kryesor, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të arrijë në një përfundim të përbashkët. Në diplomaci diçka e tillë ndodh. Pra mund të bëhet, vetëm duhet kujdes, duhet takt diplomatik, duhet menquri dhe aftësi argumentuese. Dhe unë jam i sigurt që qeveria e re do të jetë në gjendje që të argumentoj arsyeshëm
në lidhje me temat ta zëmë si që është ujmoni, që është temë shumë e ndjeshme, pastaj mini Schengeni si ide që mund të ndikojnë për mosat dha në le të themi ekonominë e vendit tonë, pra duhet të argumentohet me kujdes, jo me tone nacionaliste e patriotizëm folklorik, por me argumente racionale, diplomatike, mendoj që mund të gjendet një zgjidhje e përbashkët e cila do të pranohet edhe nga administrata e presidentit Biden. Po I shoh pamjet kur zotri Hoti e dorëzon detyrën tek zotri Kurti, I kemi tani në transmetim të drejtë për drejtë. Duhet thënë që edhe pas përfundimit zgjedhjeve ka pasur një demokraci në kuptimin e urimit fitores edhe pranimit të votës së qytetarëve. Detyrën sot e mori pikrisht nga zotri Hoti, si e shihni si proces? Shumë mirë. Do më mendoj që është një pjekuri politike fakti që u bë një pranim dorëzimi I tillë. Rrethonat e sotme dallojnë shumë nga rrethonat e qershorit vitit të kaluar. Sepse nuk e ka bërë këtë zoti Kurti. Po e di. Por shiqoni, zoti Kurti ka qenë I bindur që ai pra personalisht ka qenë I bindur që ajo që ka ndodhur është antikushtetuese dhe qeveria e krijuar në atë kohë ka qenë jo legjitime. Gjykata kushtetuese ka konstatuar të njëjtën gjë, pra ndjesia që ka patur zoti Kurti dhe mënyra se si ai ka argumentuar dhe ka qenë I bindur do u konfirmua nga gjykata kushtetuese. Kryeministri Kurti më duket se u tregu mjaft racional në kontekst të pranimit për ta pranuar detyrën me që gjykata kushtetuese, po ashtu ka konstatuar që qeveria që është në detyrë duhet të vazhdoj dhe vendimet e saj vlejnë. Ani që në rrafshin shkencor është e diskutueshme dhe nuk duhet hyj këtu në debat me që në lidhje me këtë se pastaj na merr ko shumë. Edhe do të themi në ato debatet që I kemi bërë gjatë në këtë studio. Janë të kaluara, besoj. Pra ndaj mendoj që është gjë e mirë që u bë pranim dorëzimi si që duhet. Dhe mendoj që gradualisht, le të themi rezultati I zgjedhjeve të 14 shkurtit determinon një kulturë të re dhe ka një refleksion në shoqërinë e Kosovës. Unë po I vrej, le të themi si studiues, po I vrej reflektimet e rezultatit edhe tek partitë e tjera, pra domthonë debatet e tyre të brendshme për demokraci, për demokratizim të sistemit partijak, ndoshta është mirë për gjithë shoqërinë kjo që po ndodh. Jo ndoshta, po jam kogja I sigurt që është mirë që po ndodh kjo gjë. I dëgjuat fjalimet e opozitës dje në kuvent? Po I dëgjova, kishte fjalime të mira, kishte fjalime racionale që orientoheshin në tema dhe kritikonin pikpamjet e zotit Kurti, por kritikonin përmbajtësisht, do më thonë mbronin pikpamje të ndryshme nga ai me argumente që për ta vlerësoj se janë të qëndrushme. Naturisht qytetari mund të vlerësojë se në një mënyrë ose tjetër, por pati dhe momente për pikpamjen time të panevojshme që nuk I shkojnë debatit parlamentar, unë I ftoj partit politike. Realisht nuk I kanë shkuar asnjëherë. Kjo gjua nuk është se ka nisur tashi, ka nisur edhe më herët, por ajo që përshot tek opozita zotri Kiçmari është për të kërkuar nga zotri Kurti përgjegjësi për disa veprime sa ka qenë ai në opozitë, për disa tema të rëndësishme për këtë vend, për cilat thënë të drejtën janë bërë kompromise të dhimbshme, edhe ndoshta ka qenë vetëm ashtu mënyra se si do duhej të bëheshin dhe ata kërkojnë përgjithësi se si do t'i bëj. Për shembull, përmendej asociacioni, përmendej demarkacioni, çfarë kishte tjetër, ndoshta edhe marrveshja në Washington. Pra, si duket opozita kështu do ta luftojë qeverinë Kurti, në kuptimin e asaj çfarë ka thënë dhe çfarë do të bëj. Dhe si do t'i përgjigjet zotri Kurti këtyre? Tani unë me të thënë drejtën nuk e di saktë si
do të përgjigjet Zoti Kurti, por mund të them atë që unë mendoj në lidhje me këtë. Mendoj që partitë politike duhet ju qëndrojnë qëndrimeve të tyre dhe në qoftë se i vlerësojnë si të gabuara në kohën kur ato kanë drejtuar, nuk është gabim me marrë distancë. Do më thonë edhe me vlerësu që kjo pikpamje që ne kemi pasur në atë kohë për demarkacionin ose për asociacionin, nga informacionet që ne kishim në atë kohë mundet që kanë qenë të tilla, por tani po e ri vlerësojmë. Tani të akuzohet Zoti Kurti për veprimet të tilla, mendoj që nuk është shumë e përgjegjshme. Shiqoni, asociacioni, vërejtjet që janë dhënë nga opozita për asociacionin, janë konfirmuar nga gjykata kushtetuse. Ideja, Kushtetuta Republikës së Kosovës nuk është ndërtue mbi parametra etnik, por është ndërtue mbi parametra qytetarë. Pra është, le të themi, është ndërtue kushtetutë qytetare. Ne mund tash ta kritikojmë, ta pranojmë ose të mos e pranojmë, por kjo është fakti. Dhe përmes asociacionit është tentuar që në kundërshtim me kushtetutën, të krijohet një sistem i ndërmjetshëm administrativ i cili nga përvoja e Bosnjës, pra kemi përvojën reale në Bosnjë, mund të jetë faktor destabilizimi institucional të Republikës së Kosovës, pra mund të jetë faktor mos stabiliteti dhe është në detyrën e politikës me i vrejtë situatat para se të vinë. Prandaj nga ky këndvështrim unë mendoj që kritikat që janë dhënë asociacionit në atë ko kanë qenë të drejta dhe gjykata kushtetuese i ka konfirmuar si të tilla. Tani, unë nuk e di cilat do të jenë kërkesat e palës sërbe. Aktualisht në tavolinë janë tri zgjidhje, njëra prej tyre i konvenon palës sonë, dhe dy të tjera i konvenojnë palës sërbe. Zgjidhja që neve na konvenon si shoqëri dhe si shtet, që është zgjidhje racionale dorën zemër, është njohja e ndërsjellë pa parakushte. Por duke njohur logjikën nacional-shoviniste të Vučićit dhe të Dačićit, pra të udhëheqësve kryesor në Serbi, jam paksa skeptik që ata do të jenë në gjendje të pranojnë një zgjidhje të tillë. Madje për mua është irrituese, le të themi, nocionet me të cilat operon presidenti sërb. E sheh, zgjidhjen e sheh përmes një tregtije, çka po fitojmë na. Pra domon dëshiron me fitue diçka, dëshiron, le të themi, e sheh si mall, si objekt. Kjo ka qenë logjik gjithmonë e asajone. Për të kaluar tek tema tjetër, që është kogja me rëndësi nëse në të gjitha zgjedhjet e kaluara është folur për kalkulim të numrave se si do të bëhet qeveria në kuptimin e koalicioneve ose pas zgjedhjeve ose para zgjedhjeve në kuptimin e numrave, tani kemi një problem tjetër. E kemi presidentën, e cila është kandidate nga lista vetëvendosje, lista Vjosa që ka konkuruar me listën vetëvendosje, por ka një deklarim të partive në opozit që ne nuk do t'jemi aty në kuptimin që nuk e kemi ne për obligim t'i bëjmë numrat për të bërë presidentën. 67 deputet kanë votuar dje. Si mund të arrim të 81-shi, zotri Kiçmari, që zonja Vjosa Osmani të bëtë presidente, sepse nëse zbët mund të shkojmë sërish në zgjedhje. Po, tani, në situatat të tilla vehet në shprehje legaliteti dhe legjitimiteti. Zonja Osmani ka fituar mbi 300.000 vota dhe në raport me qytetarët e Republikës është legjitime. Ka fituar mbështetjen e qytetarëve si kandidate për presidente, ani që zgjedhjet kanë qenë për parlament. Parlamentare, nuk janë as për kryeministër thënë të drejtën, por ne e kemi bërë të rëndë. Lejoni të ta shoh situatën ose ta analizoj për shikuesit tuaj të nderuar nga këndvështrimi studimor. Legitimitetin e ka, se ja kanë dhënë qytetarët në masën mbi 50%. Dhe tani kemi situatën me legalitetin. Me legalitetin, me që Kushtetuta e Republikës së Kosovës kërkon
që në sallë të jenë prezent në le të themi në tentimin e tretë, të paktën 80 deputet, pra 2 të tretat, dhe të fitoj së paku 61 vota. Votat nga, le të themi nga rezultatet e deri tanishme, e dim që votat për të zgjedhur i ka. Pra edhe në këtë kontekst legal, le të themi, votat janë aty. Por opozita e ka këtë mjet, pra mjetin e bojkotimit të sallës në qoftë se ajo dëshiron me bë akte të tilla politike për të penguar zgjedhjen e zonjës presidente. Dhe arsyetimi i tyre është që zonjën Osmani nuk e shohin si unifikuese, sepse kushtetuta kërkon një person i cili është unifikues në kuptimin edhe të partive politike. Po, i kam parë argumentet, dhe më thonë, dhe unë naturisht që i kam lexuar me vëmendje dhe kujdes, por me që legitimiteti është aqilar dhe nuk kemi pasur deri tani asnjë udhëheq të Kosovës që ka pas një shkallë të tillë legitimiteti, pra një mbështetje kaq masive. Mendoj që le të themi demokracia burimin e ka tek qytetarët. Dhe në këtë rast pikpamja ime është që do të kishte qenë mirë, shpresoj dhe pledoj natyrisht tek partitë opozitare që të reflektojnë për të ardhmen dhe për të mirën e qytetarëve të Republikës që të mos krijohet situata për të shkuar prapë në zgjedhje. E di që detyra opozitës është me që vendin prapë në zgjedhje, dhe më thënë, por në këtë situatë, në këtë kontekst politik, mendoj që nuk do të kishte qenë e dobishme. Shpresoj, u thash ma herët që po vrehet edhe një loj le të themi demokratizimi ose debati i brendshëm brenda partive politike në lidhje me këtë temë, në lidhje me raportet e tyre të brendshme dhe po shpresoj që zërat racional brenda të tri partive opozitare do të dominojnë dhe do të mendojnë për të ardhmen e vendit. Ju besoni zëri Kiçmari që këtë do të lihet në vullnetin e deputetve se si do të votojnë ata, apo do të ketë një tentim për të bindur grupin parlamentar, për shembull të LDK-s, PDK-s apo AK-s, apo do të lihet se si do të votojnë. Për shembull zotri Konjusën e votoi edhe zotri Aliti, që është nga PDK, do ta lënë kështu? Në, apo është e rrezikshme kjo se mund edhe të dështoj. Tani unë nuk i di sa kalkulimet e brendshme partijake, sigurisht që ato janë ndoshta dhe nuk janë të njohura për publikun, do t'i bëjnë për publikun të njohura ditë që do të votojnë, por lejon si diplomat dhe si studiosi i përgjegjshëm të pledoj që kishme qenë shumë me interes edhe për vetë partitë politike që t'i japin shans demokracisë, pra të zgjidhet presidentja e Republikës. Unë e kam dëgjuar një argument që nuk qëndron, argumentin se po i merë një parti të gjithan, nuk është e sakt, zonja Osmani mbron një linë krejt të ndryshme ideologjike me zotin Kurti. Pra, edhe tani brenda listës, besoni zotin Kiçmarin, bazuar në atë që kemi parë në fushat, duken kogja afër. Po, në rrofshin ideologjik nuk janë ofri. Do më thonë, ato janë ofër në lidhje me politikat programore qeverisëse dhe naturisht i kanë akorduar, pra të dy palët kanë bërë lëshime, por nuk janë një parti e vetme. Do më thonë, është konceptim i gabuar. Ato ju përkasin dy drejtimeve të ndryshme politike dhe është në regull. Pra nuk është se do të marrë një parti edhe presidencën, edhe kryeministrinë, edhe parlamentin, është zonja Osmani, nuk është në lëvizjen vetëvendosjes, nuk është antare, pra nuk është se, dhe mbron linë tjetër, le të themi, ideologjike, dhe në këtë kontekst, në fakt, është një, ndoshta, kolorit demokratik. Dhe ky kolorit demokratik, si pas pikpamjes sime, determinohet nga rezultate i zgjedhjeve. Demokracia, bazën e ka tek zgjedhësi, tek votuesi, dhe votuesi ka folur dhe ka folur aq qartë sa edhe për partitë në opozitë nuk do të kishte qenë e dobishme nëse shkohet. Po, zoti Kiçmari, a e ka këtë gjuhën negociuese vetëvendosja me parti tjera që sot janë në opozitë për të marrë këto vota për presidentën Vjosa Osmani, në kuptimin që
të komunikoj duke i thënë që na duhet edhe vota juaj, apo ende është me këtë idenë e fituesit që ne e kemi fituar nëse dëshironi e jani në sallë. Si duhet të bëhet ky kompromisi, se pavarësisht që ka një numër të madh të votave vetëvendosja, edhe ka një rezultat të zgjedhjeve e cila nuk i ka penguar edhe ta bëjë qeverinë pa asnjë ndihmë. Por nëse i duan vota, është një 50% tjetër që është në anën tjetër. Tani ky argumenti se ata nuk po komunikojnë me opozitën nuk qëndron, sepse ka patur një takim, zoti Kurti dhe zoni Osmani, me gjitha partitë politike. Së bashku i kanë ftuar dhe më duket se takimet kanë zgjatë mbi një orë, pra kanë patur mundësinë që të shkëmbejnë mendime në lidhje me konceptet e tyre të dy palve. Nuk kemi qenë brenda, por nuk e dija kanë kërkuar kështu drejt për drejt, po nuk e dija kanë kërkuar drejt për drejt këtë votën. A do duhej që ndoshta njerëz e vetëvendosjes, pavarësisht do të jetë zotri Kurti apo edhe emra të tjerë, thjesht ta kërkojnë këtë votë për demokracinë dhe për të mos pasur zgjedhje të tjera. Pa dilem që duhet. Unë mendoj që po supozoj që e kam bërë, me që e thatë sakt edhe unë nuk kam qenë pjesë e takimeve tila, dhe prandaj mund vetëm të marrë me mendë. Logika politike më thotë që e kam bërë këtë gjë, sepse është e njohur që nuk i kanë votat e mjaftueshme, nuk janë 80 votat për të zgjedhur presidentin, dhe përderisa është shkuar në fushatë zgjedhore për me presidenten si kandidate, me zonjën Osmani si kandidate, hapësira e operimit për te i kësaj është inexistente, për shkak se logaritmin në qoftë se do të shkoj me një kandidat tjetër, do të shkaktoj një zhgënjim masiv të qytetarë, të 300.000 vetë që ja kanë dhonë votën zonjës Osmani si presidente e arshme. Pra, se mendoj një emër tjetër, zoti Kishmari, që mund të ishte emër i gjitha partive politike, është që mund tjetë edhe jashtë partive politike. Besoni që zotri Kurti do të qëndroj me ofertën e ti? Lejoni prap t'jem më shumë, le të themi, studiues se diplomat. Dhe si studiues do të thëja që shkolla e legitimitetit në këtë rast është aq e madhe sa hapësira për veprimet të tjera është pothuajse inexistente. Mund të bëhet, por shkaktohet zhgënjim i madh, sepse janë 300.000 vetë që ja kanë dhënë votën si president e Republikës, dhe këtë fakt do duhet i njohur. Partitë në opozitë kanë mundësi, unë mendoj që madje do të përfitonin, sepse do të luanin rolin e tyre konstruktiv dhe pastaj do të luanin dhe rolin e tyre kritik. Për gjatë qeverisjes, sigurisht do të ketë tema për cilat mund gjejnë argumentet mjaftueshme për të kritikuar, dhe do të krijoni një kultur të re demokracie në vendin tonë, që është shumë e dobishme për, le të themi, shoqërinë dhe për të ardhmen në vendin tonë. Cila mendoni në një situatë hipotetike, sepse do ta shohim shpejt, nuk ka shumë kohë për presidentin, do të jetë 6 prilli, dikun data e fundit, kur edhe duhet të merren veprimet, por cila mendoni se do të jetë partia, po ashtu sot ambasadorin Kosnet në lidhjen demokratike të Kosovës, ka një zë të gjithë ambasadorëve që duhet të zgjedhet presidenti dhe nuk e preferojnë ose nuk ju rekomandojnë zgjedhjet. Cila mendoni se do të jetë partia e cila do t'i bindet më shumë presionit, zotri Kishmari? Tani do t'isha i padrejt nëse, dhe me thënë drejt nuk jam dhe sigurt se cili do tjetë qëndrimi i partive politike. Më duket se qëndrimi i LDK-s duket pak më i moderuar në këtë kontekst, pak të në deklarimet e liderit saj të ri, ishin diçka më të moderuara, kanë kërkuar një takim të veçantë me kandidatën për presidente, me zonjën Osmani, ose ishte një loj oferte publike, nuk ishte e fshetë, pra ishte ofertë publike. Dikush e përkthej edhe me bashkimin e zonjës Vjosa Osmani në LDK? Tani, zonja Osmani, nëse dëshiron të bëhet president, nuk ka mundësi me u bashkufare me LDK, nësë me listën e saj. Pra, në momentin që ta marrë detyrën e presidentes Republikës, ajo dhe të detyrohet të largohet nga çdo lloj angazhimi partijak. Kështu e kërkon Kushtetuta e Republikës Kosovës. E kam fjalën për grupin parlamentar, që nuk e di se si është pas daljes së dy ministrave, nuk e di se si kush hy pastaj, por nëse ka 6 deputetë edhe mund të krijojë grup
parlamentar brenda zonja Vjosa. Po nuk jam marr me këtë gjë, me ju thënë drejtë, nuk e kam parë me sa po është në ditën e djeshme lista ishte e përbashkët dhe ulset ishin bashkë, pra nuk u ndan grupi i Vjosës më vete. Nuk jam marr me këtë gjë, nuk jam i sigurt, por pikpamja ime është që në fushatën e fundit zgjedhore, ky bashkëpunimin mes listës Vjosa dhe vetëvendosjes ka qenë aq efektiv, saqë pikpamja ime është që vështirë do të rrezikonte lista e Vjosës të ndahet nga vetëvendosja dhe të parafrohet me LDK-n, sepse do të në mos të konsiderueshme besoj që do të hynte në një terren jo shumë të sigurt, përderisa është në situatë shumë... Kushtu ke ka menduar asë njerë zonjën Vjosa të largohet nga LDK-ja, në politikë të edhim që gjithmonë është e mundshme. Por janë në situatë shumë komode me listën e vetëvendosjes dhe nuk... Domthonë do të kishte qenë kogja e pasigurt një veprim i tillë, por nuk i di, është, si që thoni ju me të drejtë, është çështje e tyre, ato kanë të drejtë të vendosin ashtu siç vlerësojnë politikisht. Ne po e analizojmë, le të themi këtu në studio me ju. Ndonjëherë edhe bëjmë pyetje edhe hipotetike në kuptimin e asaj se çfarë mund të ndodhë në disa raste. Kam zonjën Valentina Bunjaku Rexhepi në një lidhje të drejtë për drejtë. Deputetën e Lidhjes Demokratike të Kosovës e cila u betua dje, është mandatin e saj të tretë. Mirëmbrëma, zonja Valentina, po dëgjohemi, besoj? Mirëmbrëma, përshëndetje për juve. Faleminderit, fillimisht urime sërish që more një pozitë të cilën ta besuan qytetarët e këtij vendit. Si ishte dita e djeshme për juve, Valentina, dje? Si shkojnë në përgjithësi? Mirë, faleminderit shumë. Normalisht faleminderit për qytetarëve të cilët besuan në Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe në mua si deputete. Dita e djeshme ishte ditë e rëndomë. Normalisht qytetarët na treguan se ku e kemi vendin dhe na vendosën në opozitë. Pjesën e parë të seancës kur është bërë betimi, unë isha aty, ndërsa pjesën e dytë të seancës, domethënë ora 17 në seancë, unë smora pjesë, sepse se po është arsyeshme me marr pjesë. Tani ta shohim tutje se si do të shkojnë proceset me këtë qeveri të re tani dje që është votuar. Ju do të jeni në opozitë, zonja Valentina, por para se, do më thënë, ti keni argumentet për atë se çfarë po bën kjo qeveri, keni një detyrë tjetër, është një seancë ose tri seanca, nuk e dim se si do të shkoj procesi, ku do të duhet të zgjidhej presidente zonja Vjosa Osmani. Kam parë deklaratat e juaja publike duke qenë për ta votuar ose për qenë prezente në kuvendin e Republikës Kosovës. Qëndroni ende me këtë? Asnjëherë në natyrën time nuk e kam shprehimin ndryshu deklaratat e mia. Unë mendoj që tani duhet me i dhonë mundësi kryetarit ri të Lidhjes Demokratike të Kosovës të zhvilloj takimet me zonjën Osmani dhe bashkarisht me kryesin e posa zgjedhur dhe me deputatët të marrën një vendim bashkarisht, por mendimi im personal është që ne si Lidhje Demokratike e Kosovës duhet të rrim sallë apo dhe të votojmë zonjën Osmani, sepse qytetarët e Republikës Kosovës i dhanë votat jashtëzakonisht shumë dhe i besuan që ajo të jetë presidente e shtetit tonë. Kështu që unë personalisht do të rrim sallë dhe do të votoj pro zonjës Osmani dhe në vazhdimësi do të jem lojal me lidershipin e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe do të shohim se si do të vimi të një vendim bashkëkarisht. Zonja Valentina, ka zëra si juaj brenda grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike apo jeni e vetme në këtë? Nuk e di, sepse realisht unë për e thëmë mendimin tem dhe këm thonë edhe maherët dhe vazhdoj të qëndroj në të qëndrim timin se unë personalisht do të votoj dhe do të rinë sol kur zgjidhet zonja Osmani dhe dhe dëshiroja të zgjidhet presidente Republikës Kosovës, dërsa sa i përket grupit parlamentar, ende nuk jemi taku dhe ende nuk e kemi diskutu bashkaresht se si do cilët grupi parlamentar karshi ditës kur do të kandidoj për presidente zonja Osmani. Pa mërë parasysh, unë besoj që do të vendosë. Unë besoj që bashkë do të bimi të një vendim përfundimtar dhe do dalim me një komunikat
dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, qytetarët i tregojnë se e duan në opozitë dhe ne do të jemi opozitë konstruktive dhe do të jemi gardian i ruajtjes së shtetit të Republikës tonë. Pra, zonja Valentina, pavarësisht se çfarë vendos grupi parlamentar, ju personalisht do të jeni aty? E thash po. Po. Me plot kuptimin e fjalës po. Dhe si ishini këtë ftesën publike, ishte publike këtë ftesën që e bëri kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, për zonjën Vjosa, që të bisedojnë vetëm ata të dy, pa zotri Kurti, në kuptimin, dikush e përkthej si një ftesë që ndoshta do të ishte një kthim i zonjës Vjosa Osmani në LDK, apo vetëm një ftesë për t'i treguar kushte se si do t'a përkrojnë për presidente? Kryetari i ri jashtëzakonisht ka dhënë një mendim të arsyeshëm sepse ne kemi me bisedu me zonjën Osmani për pozitën e presidentes, ndërsa sa i përket qeverisë Kurti, ata për neve si Lidhje Demokratike e Kosovës janë të ndarë, sepse ne jemi në opozitë dhe edhe dje u duk që ne nuk do të marrëm, domethënë, pjesë në votimin e qeverisë Kurti, ndërsa sa i përket votimet për zonjën Osmani, kryetari i ri, bashkëresh me nën kryetarët dhe me kryesin, duhet të vinë me një përfundim se si do të cilët Lidhja Demokratike e Kosovës ditën kur do të vije në kuvend votimi i zonjës Osmani. Dhe unë besoj që bashkëresh do të marrëm vendimin. Dhe besoj shumë se mendimi im është që gjithë LDK-ja të rrinë në sallë kur të zgjidhet zonja Osmani. Në këtë rast, ne qytetarë na tregun, na votun vetëm 15 deputet, dhe u po që ne kemi gabu gjatë ecjes, dhe ne duhet i kërkojmë falje gjithë qytetarëve dhe gjithë votuesve tanë të cilët i kemi dëshpëru, dhe duhet paka shumë me u mundu mi përmisu gabimet në të ardhmen. Për mua është shumë e arsyeshme dhe më e drejtë zonja Osmani, ju duhet me pas parasysh që zonja Osmani ka dhe raporte kolegiale me gjithë ata deputet tani që janë të zgjedhë dhe me shumë njerëz në strukturën e Lidhjes Demokratike të Kosovës, sepse zonja Osmani është ndërtu në Lidhjen Demokratike dhe është kolege e jonja dhe nuk është njerëzore mës me përkëra. Shumë faleminderit për këtë përgjigje, zonja Valentina, faleminderit që je gjithmonë e gatshme për të lidhur drejt për drejt apo në studion e emisionit i marsh. Faleminderit shumë. Faleminderit, përshëndetje. Faleminderit. E drejt për drejt, zonja Valentina, dhe kjo ishte ajo që diskutova më herët, zotri Kishmuari, në kuptimin që ndoshta do të ketë deputet me vendime individuale që mund t'jenë prezent në seancën kur do të mund të zgjidhet zonja Vjosa Osmani presidente. Mu duk rezonimi i deputetës shumë racional dhe i arrirë. Dhe mund mendoj që ishte rezonim shtetëror. Pra, e para dhe politik, ishte për interesin e partisë së saj, deputete e të cilës është, po dhe në anën tjetër ishte një rezonim shtetëror për stabilitetin e vendit. Mendoj që një rezonim i tillë politik dhe shtetëror i bën mirë Republikës. Do të dëshiroja që edhe deputet të tjerë nga opozita të kenë një rezonim të tillë, sepse mendoj që jemi në një situatë të tillë kur ja vlen të ketë mendime të tilla racionale për të mirën e vendit. Zotri Kishmuari, këtu po e përfundojmë këtë bisedë në emisionin i mash, do t'jemi besoj pas asaj që do të ndodhë në Kuvendin e Republikës Kosovës për të parë se si do t'eci numrat edhe kush do t'jenë ata deputet, a do t'mund të zgjidhet, a do t'mund t'i siguroj votat, gjitha këto për shumë shpejt, nuk e di që a do t'jetë gjatë kësa jave apo jave në ashme, nuk ka shumë ko. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesë. Të nderuar shikues, po e përfundojmë edhe këtë edicion të emisionit i mash, do të ketë marketing në fund të emisionit, pastaj do të vi shpisa lajmëruese, nesër me ju do të jetë kolegu im Bashkim Visha, ju qëndroni ende me RTK.